Mirë dita, i dashur fatos. Mirë dita, mirë dita. Do të do tani për librin Ridenimi, zë që në fillim duat të them disa fjalë lexuesit polak për ty. Që për orientim, ti je për orientim. E Ato Slobodja është publicist, shkrimtar, botues, ish i burgasuri politik. nga regjimi komunist i Shqipëris është akuzuar dhe arestuar për agitacion dhe propagandë kunder regjimit. Dhe në vitin 74 u denua me 7 vjetë burgim. E në vitin 79 u arestua serish në burg dhe u denua për hërë të dytë të sa i radhe me 16 vjetë vjetë me akuzim se ishte pjesetar i një organizate kundër revolucionare. Në ga burgu u rrirua në vitin në në e një. Dhe libri Ridenimi është pikrisht një liber dokumentar i cili të për njëjarit që quan në denimin e dytë të njëzet e dy të burgosurve pre prej të cilëve u dënuan me vdekje me pushkatim dhe denimet u kryen. Dhe gjithka ndodhi në fund të vitit 78 dhe në gjusmen e pare të vitit 79. Dhe i dashur fatos qëfar të shtu të shkruash këtë liber? Por, ka disa arsye që më kanë shtyrë. Nuk është libri parë që unë kam shkruar në këtë ko, kur kam shkruar këtë liber. Kanë që në pëtuar dhe dy libra të tjerë. Dhe një nga arsyët është që unë isha dedikuar Të shkrimtaris. Pastaj, një arsye e rëndësishme është se kjo në gjarje, si që prezentua dhe ju, është një nga në gjarjet më tragjike të jetës time të burgut, 7-10 vjetë kam bërë unë gjithsej, dhe pa që ishte një nevoje brëndshme për ta elaboruar vetë, si traum, por edhe për ta rrëfyer si shkrimtar. Pa dyshim ka qenë edhe një shtytje tjetër më e rëndësishme po kaq sepse libri më së shumti i dedikohet atyre që u pushkatuan. Kështu që ishte edhe si një detyrim i neve që mbetëm gjallë ndaj atyre që vdiqën edhe që nuk patën mundësi të shikojnë rëzimin e regjimit edhe atë çka kishin aspiruar. Pra janë një sër faktorësh që më kanë shtyr. Kto janë kryesorët. Oo, që në filim ti nuk dot e skuante, do të thënë du i ishte duke pritur momentin e bëkimit. Qa ishte kjo? Eshte... Ajo më shumë ka të bëj me problemet morale, etike, që kam jetuar unë që vinin nga nevoja për të rëfyër të gjithë të vërtetën, po dhe nga kujdesi apo pshqetsimet se ndoshta do të lëndoja njerës që kishin vuaj të rëgjisesinë për burgje dhe që nga të njarje tragjike kanë psuar trauma ndoshta më të forta dhe se unë sepse regjimi e shuka qënë dhe janë detyruar të bën gjëra që ndoshta nuk kanë dashur, janë detyruar ti bëjnë dhe kjo më ka mbajtur pak të dyzuar. E kam bërë në fillim të librit një kërkim ndjesë, sepse problemi tjetër ishte a duhet bërë si një fiksion apo duhet ta shkruaj dokumentar a duhet ti vë emrat nëse vë emrat e e protagonizve kryesor dhe sigurisht nevoja kryesore për të shkruar për kujtim në atyre të vrarve më kanë di mua që ta ka përdzej këtë pengese dhe ta ta zgjith duke shkruar librin duke vënë emrat real dhe duke kërkuar në dies atyre që janë penduar në një farë farmënyre për rolin që kanë luajtur negativ në atë tragedi atyre që, dhe jo atyre që nuk janë penduar Eżo jest polak, jest na farmenyre e, i tronditur nga vajte, nga vdekja, ze kok pas kok largohet nga kjoletsi sepse thjesht është nga pubete. Ai është radur ve deshirante pushoje nga traumat, nga wdekiet. Dhe si mendon ti, në qëfar mënyre mund të jetë interesant rridenimi për lezuesin polak? Qëfar mund të tërheqa të në këtë liber? E para kam parasysh se lezuesit nuk janë në një mosh, ka kë brezat të ndryshmë dhe mendoj se brezat të ndryshmë mund të lezojnë në format të ndryshme këtë liber. Të rritë edhe mund të mësojnë ditë shka. Dërsa të vjetrit që i kanë jetuar traumat, por dhe i kanë letzuar traumat dhe i njohin më mirë, parët gjithasht mund të thoja se nevoja e për punimin të traumës në përgjithësi, si parim, ëh është e vazhdueshme, nuk është një gjë që zgjidhet. Mund të jetosh me traumën nganjëherë duke mbetur në atë kohë gjithjetën, pa kaluar në kohën e re që jeton, edhe pse jeton në një kohë tjetër. Dhe ky kalim duhet bërë mendoj unë dhe librat ndimojnë për këtë kalimë, për punimi i traumës në përmjet librave. Kjo, këtë e them në përgjithsi, kështu që uh, më se në një farë kuptimi nuk mund të lodhemi me traumën, por trauma është pjesë e jetës tonë dhe duhet gjithmonë të, uh, të meremi me të. Pastaj, ajo se një gjë është janë lodhur dhe nuk duan të ledzojnë më për trauma, dhe një gjë është qëfar mund të siel të re liber për atë ledzusin i cili e ka njohur, e ka ledzuar, së të ledzuar. Unë mund të them një gjë, gjithmonë modestisht për librin, se po flasë për librin tim, e... Uh, historia që të regojë unë, ka ndodhur në vitin 1978-79. Jemi në një ko, kur një vit për para, po i referohem Cekoslovakis, që më duket në me Polonin, si atmosferë, si jetë në, në një regjim të këtatorialë, Haveli ka bërë kartën 77 që ka qënë një akt disidence publike që e njohu bota dhe me sa di unë dënua 4 vjetë dhe është ka bërë vetëm 2 vjetë. Në librin tim të regohet për një komunizm tjetër që e të regohet dhe librin tim për një komunizm që mbeti stalinist gjë në fund. Pra, që do të thot që vazhdoj me krimet e natyre staliniste shumë gjatë. Dhe historia ime të regonë se dheri ku mund shkoj kjo politike krimit që ndjel krimin. Kur me dy fjalë që zdua të regoj subjektin e thërë librit, po e gjitha jo akuz që ngritë kundër këti grupi njerëzish, u thjesht për të pushkatuar tre veta. U kryua një akuz e reme, sepse këta tre veta, thjesht të duke qëndë burgosur, kanë shkryua një letër kundër enverojës nga burgu dhe regjimi ishte aq mizor sa që nuk më mjaftonte një dënim 10 vjet të tjera për agitacion e propagandë siç dënohej zakonisht në atë kohë për njerëzit që flisnin, por dënim me vdekje dhe ekzekutimi. Është një gjë që besoj se është një nga nivelet e librit që mund të befasoj edhe lexuesin që ka që ka jetuar komunizmin. Pas ta kjo varë dhe nga aftësia autorit, se sa unë kam hyrë dhe në disa dimensione që janë, si pas meje, më universale, në kuptimin e mënyrës se si silet, balafajqohet, reagon që një njërzore për, par afrikë, për para frikës e vdekjes, sepse e që një situatë shumë e të mershme që u kryua, strategji që ndërton për të mbijetuar ë gjëra që në, të ke fundit nuk di sa kam arritur, por çdo njeri mund ta vendosë çdo lexues në në pozitën e atij që mendon po unë si do sillesh sa çfarë do bëj dhe zbulon dhe vetveten më shumë. Besoj se To janë disa gjerë alitë që mund thoja për atë të çka mundë gjejë le dzusi polak, pa dyshim edhe një historitë Shqipërisë është të gjejë në të liber për ata që interesohen më shumë për Shqipërinë, sepse gjithë në gjarjet janë të atila që në një farë mënyre e tregojnë historinë e Shqipërisë, vet fakti që kemi të bëjmë me një Shqipëri që është larguar nga kampi socialist në vitin 62 duke akuzuar si revizionist ku Polonia për shembull ka qenë një nga i referoheshin gjithnjë revizionizmit polak si si një revizionizëm shumë i rrezikshëm dhe vetë protagonistët bendoj që kanë një karakteristikë që nuk e di së sigurisht që gjindet në letërsinë. Po këta janë këta mbeten komunistë këta pje, sepse janë dy organizata, po tek libri im Rrefet për njërin nga organizata, janë gazetar që kanë studiuar në bashkimin sovjetik që janë komunist por që kanë përqafuar rrugën e revizionizmit, dhe më thënë të që të revizionizm të ku të goditjes së stalinizmit dhe që kundrështojnë stalinizmin e, shqiptar në emër të ati socializmi dhe vëtyr njërzore, si që paracit në atë kodë, dhe më në, e, dhe për këtë gjenë vdekjen, edhe kjo mendoj që është një gjë që do shta do të intrigon të një ledzus polak për të parë, Pra nuk kemi të bëjmë me disidencë histori e tyre, me disidencë pro përndrimore, antikomuniste, po kemi të bëjmë me një disidencë partë më specifike. E fatos, është hmm. për mua, është e vështirë të këtos, të besosh që me gjithë vuajqitë, në këtë liber, nuk ka me Nuk ka fyrje, as nuk ka urejtje nda i gjelatëve. Si e shë mundur kjo? Kjo nuk e di si sa. Kjo është një konstatimi juaj edhe unë e respektoj. Uh, por gjej diçka aty në qasjen që kam unë nda i njarjeve, që është një qasje që ka të bëj ndoshta edhe me filozofinë e jetës që kam ndërtuar un vet për të mbijetuar në burg dhe që kam ndërtuar dhe veten time. Në qofë se do të apërmledh, do të citoja Spinozën, i cili në mëson që ka një thënje që paka shumë me dy fjalë mund ta përmbledh në këtë mos urre mos përqesh mos përçmo mos uça mund të shtojmë dhe të tjera oh. Mos. Por, por kupto. Kuptoi aktet njerëzore. Mendoj që tek e fundit detyra ime dhe nevoja ime, po dhe detyra ime si shkrimtar. Po dhe ajo që kam praktikuar në jetë ka qen pikërisht kjo që ti kuptoj. Dhe në çfarë kuptimi kuptoj dhe xhelatët, kuptoj edhe të keqen. Është e rëndësishme që ta kuptosh. Kam dyshimet e mia për këtë qasje, dhe këtu më vjen dërmënd një thënje e primo levit, që në një moment do shtë atë jetës ti, sepsa i ka, ka shkruar shumë bukur për të na, dhë, për të na bërë që të kuptojmë se qëfar ishte holokaustit, qëfar ishte situata, qëfar ishte njeri në atë situatë. Por në një moment do shta refleksionit ti ka thënë që në qofë se të fjalla në frëngjishë të të komprandër e të të gjustifje, që të kuptosh gjithë shka, do të, të thotë të justifikosh gjithë shka, më mirë të mos kuptojmë fare. Pra, ta jetojmë me emocionin ton, të, aji, një gjë dhe të dhe Unë e kuptoj këtë thënje, e kuptoj mirë, më bëndë vënë në dyshim veten, po për sëri ngulmoj që ne na duhet të kuptojmë të keqen. Sepse duke kuptuar të keqen, kemi mundësi të ndërtojmë dhe instrumentat për ta luftuar të keqen. Edhe në më në përgjithësi, jo vetëm tek ne, po edhe edhe në shoqërinë që ndërtojmë më mbrapa. Na duhet që ta kuptojmë. Kështu që në qoftë se libri ka këtë dimension, pak a shumë është reflektimi i kësaj qasje së time ndaj, i kësaj qasje time ndaj jetës ndaj ndaj akteve njerëzore në luftën që kam bërë u rejtjen që fëse mund të them, që mund të kem, nuk e kam nga njërës, ndaj njërzisht të veçantë më shumë, se sa ndaj asaj frymës që përfajtsojnë ata njërës të veçantë shpesherë. Më shumë se sa për Enver Hoxhën si person, për atë që përfajtsojnë Enver Hoxha që përsërit edhe në shëqërin tonë, si, eh, për atë frym që e bërë njeri unë tiran, ajo duhet luftuar, po dhe duhet kuptuar. Oh. Dhe kur e kupton, do të thot të luftosh e në verhojgjën brëndanesh, të <laughs> kejtë gjelatin brëndanesh. Oh. Paka shumë kjo është. Kjo është. Ka vite, prej vite shfatos ti, ty... kohë pas kohë e shkonë në spaqë. Hmm kampin e punës së detyruar ku ka kaluar vite ku ka qenë ku ka jetuar shumë vjet. Dhe prej vitesh mblen e, mbles artefakte si lopata, si kazma, si këpucë të vjetra, gëzoja plumbës, madje dhe kësjel në tiran edhe shtulla betoni dhe pastaj prej, prej tyre artefakteve ti kryon instalacionet ndryshme. Dhe me i rëndesishëm është një, prej tyre është memorial post block në qendër të tiranës. Dhe një polake, Kristina Mikovajevska, në një internauta shkruan në Facebook pyet veten, pse duam ti ruajm kaq fort e vendet e vuajtjeve? Sidomos ata që pësuan tortura fizike dhe mendore atje. Ajo pëjët, a mos është kë një loj i sindromit e Stokholmit, dhe unë e përseris pëjëtjen e Kristines. A mos kë është i sindrom i Stockholmit. Po. Oh. Hm. Në qofë se a është një loj sindrom i Stockholmit, mund të thoja dhe po, dhe do të shpjegoj. Sepse, në fakt e kam shpjeguar në një Ese që është botuar dhe në Poloni, në një liber të titulluar Nostalgia e komunizmit. O, oh, e kërë të arnë. E ju e kërë për këthyër, oh. që e quaj Nostalgia e hithërimit. Dhe flasë për, pikërisht për këtë, se unë shkoj dhe vizitoj në oh. Polonijë. në thelbin e vet përsëri në, për në qoftë se do ti referohem një filozofi jete që kam ndërtuar kjo është një lloj dashurie dhe prandaj hyn sindroma e Stokholmit dashuri po është një gjë një dashuri e njohur e vjetër që e quen stoikët, e quen amor fati, dashuria për fatin e jetës tënde, sepse dhe kjo është një qështje që s'ka të bëj vetë me burgun, ka të bëj me, me qdo loj jetë që ne kemi pasur. Në kuptimin që më në gjërë më thëja në qofse e lindë në Shqipëri, Shumë shqiptarë thonë, pse linda në këtë vënd, të varfër në këtë vënd. Më mirë të kisha lindur në një vënd përëndimor, më të pasur. Dhe. Ndërsa, amor fati është pikërisht të, të duash dhe të japësh kuptim këti fatit tëndë ku ke, ku ke lindur, ku ke, jet, ku ke rrit, ku ke, ke rënjët edhe ku ke je zhvilluar. Në kuptimin e jetës time, kjo është do të thotë edhe amor fati është edhe ti japësh një kuptim burgut që ke bërë, sepse fati të hodhin burg, fati më hodhin burg. Por, si do t'i qasem këti fati? Do t'i qasem uh, duke uh, u ryër dhe vetëm dhe, dhe duke u ju larguar për të shkuar diku apo duke e shfrytzuar për t'i dhënë një kuptim jetës time, për të njohur veten time, apo jo. Është është në çon se do të sjell një shembull më më të thjeshtë, është kur të ndodh një fatkeqësi, siç i ndodh disave që ka një fatkeqësi dhe humbasin një këmbë, Dhe më kujtohen ata atletët paraolimpik, që këtë fatkeqësi ata e kthejnë në një motivim për t'i dhënë kuptim kësaj fatkeqësie, për t'i dhënë një një shtyrje jetës, shtytje jetës. Sigurisht që kjo është në një farë mënyrë për mua edhe ndërtimi i një jete autentike. Dhe jo e një jete, si të da të hajt dhe ku njeriu vetëm imiton të tjerë dhe nuk ndërton. Kjo është jeta ime, kjo është që më ra mua dhe dhe kësaj jete dhe kësaj vdekjes time, si më thën, do t'i jap kuptimin tim duke jetuar së brendshmi ashtu si më vjen, jo duke i ikur dhe duke i imituar të tjerë. Në thelmin e vet pra ai është një vend ku un kam përjetuar aq shumë emocione, kam jetuar ngjarje të rënda, dhe këto emocione janë vetë jeta ime dhe këto janë pasuria ime në një farë kuptimi, të cilat i kam përpunuar për t'ja u transmetuar dhe të tjerëve si përvoja njerëzore dhe dhe smundet të mos të mos kesh nostalgji më themi <laughs> për ato vende. Ndryshe do thoja edhe rastin e atyre që kanë qenë ushtarë në luftë bashkë, kanë jetuar që lufta është një gjë e tmerrshme, po aty janë lidhur miqësi, aty kanë zbuluar veten e tjera të tjera. Mendoj që kjo është në thelbe ajo që më shtyn të shkoj aty dhe pastaj ato objekte ti mbledh si objekte muzeale, uh, sepse ato ato janë të ngarkuar me memorie, me këtë memorie që është e imja, po që mundësisht unë dua ta bëj dhe pjesë të shoqërisë sepse në fund fare ajo është një memorie edhe e gjithë shoqërisë që që e ka jetuar atë regjim dhe duhet ta njohë. Po më mirë dhe më bukur them se e kam thënë, e kam shkruar te nostalgjia i dhërimit. Sepse në fund fare, si thot poeti atje citoj Kabil Xhiran thot, po të shikojmë thellë nëse jemi të lumtur, po të shikojmë thellë thellë në shpirtin ton, do të zbulojmë se lumturia, kjo lumturi na vjen nga dhimbja që kemi pasur. Diku, dhe në qovë se jemi të hidhëruar, po të shikojmë thellë, thellë, do kuptojmë që kjo na vjen nga lumturia që kemi pasur. Në një farë kuptimi, kjo ajo dhimbja që unë kam pasur, më ka, më ka dhenë këtë kuptim jetë, shkruaj këto libra, edhe prandaj kam dhe një knajtësi që, në një farë mënyre i kam dhënë një kuptim kësaj jete, asaj vuajtje. Dhe i ja. ndëruar patos, po mbarojmë biseden tonë edhe me, me një liber, me një poezi e lulljeta dhe E, e kjo poezi në një farë mënyre si pas meje, e, Per bles a tecie mi fen sot, est poezja est wetem ni mi, kater, kater mistrof u i de karbon, de poezja metamorfosa, de ajos kruan. Ure humbi per te pasus pres, i kfeim objekten art. duke lënë se paku një predikim për brezin që vjen pas. Po, me pranoj. Po pranon, po pranon, gjithashtu edhe unë. Falenderoj shumë, falenderit shumë. E dhe juve, falenderit. Falenderit.